Me hirën e Zotit, i hapim librat të një Thesalonikazi, kapitulli i 4, më fani, kapitulli 5, rreshti 12. Kapitulli 5, rreshti 12. Tashmë vëllezër, ju lutemi të keni respekt për ata që mundohen midis jush, që janë në kryen dër ju në Zotin dhe që ju qortojnë. Dhe t'i vlerësoni shumë në dashuri për veprën e tyre, jetoni në paqe midis jush. Tani vëllezër ju bëj thirrje të qortoni të parregullit, të ngushëlloni zemërlëshuarit, të ndihmoni të dobtit dhe të jeni të duruar me të gjithë. Vështroni se mos dikush t'ia kthej dikujt të keqen me të keqen, por kërkoni gjithmonë të mirën dhe të njëri tjetëri dhe të gjithë. Ini gjithmonë të gëzuar. Lutoni pa pushim. Për çdo gjë falenderoni sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju. Mos e shuani frymën. Mos i përbuzni profecitë. Provoni të gjitha, bani të mirën. Hiqni dorë nga çdo dukje ligë. Dhe Perëndia i paqes ju shenjtroft ai vetërsisht dhe gjithë fryma juaj, shpirt e trup, të ruhet pa të met për ardhin e Zotit ton, Jezu Krisht. Besnik është ai që të rrit, i cili dhe do ta bëj. Vëllezër, lutuni për ne. Përshëndesni të gjithë vëllezërit me një puthje të shenjtë. Ju përbetoj për Zotin që kjo letër t'u lexohet gjithë vëllezërve të shenjtë, hiri i Zotit ton, Jezu Krisht, qoftë me ju. Amin. Lavdi Zotit. Zotit i bekoj të fjallë në zemrat tona, të ambushi me punë e shenjtë dhe të na japi mesazhin qëllor që ka përgatitur për gjithë secilin prej nesh. Është letra e parë, apostullit parë, drejtuar Thesalonikasve, ku mbasi flet edhe për ringjalljen e të vdekurve dhe kthimin e Krishtit, jep këto porosi që neve lexuam së fundi, që të gjitha kanë një qëllim, që ta pastrojnë njeriu, ta shenjtrojë teci i pastër dhe i shenjtë në këtë jetë, në këtë botë, dhe një ditë Zotit na dhënësoj për mbretërinë e qiellit. Lavdi Zotit. Dhe fillon fjalë e Zotit te rreshti 12, thotë: tashmë vëllezër, ju lutem të keni respekt për ata që mundohen midis jush, që janë në krye ndër ju në Zotin, që ju qortojnë dhe t'i vlerësoni shumë në dashuri për veprën e tyre. Lavdi Zotit. Perëndia ka vënë në kish sipas vullnetit të tij, e kemi lexuar edhe fjalën e Zotit, ka vënë barin, ka vënë mësues, profet, ka dhe ndonëtit e ti dhe në bazë të asaj që a i ka caktuar dhe si i ka caktuar dhe kutja ka caktuar, gjithë se cili duhet i shërbej Zotit me atë që Zotit ka dhe. Lavdi Zotit. Për çdo gjë që Zotit ka dhe, thot, ta bësh me dashuri. Lavdi Zotit. Bariu të veproj ashtu si kurse duhet. Prezviterat ashtu si kurse duhet. Dhjakët ashtu si kurse duhet, si pas fjallës të Zotit. Profetët e njëjta gjë, do më thënë të gjithë shërbëtorët të veprojnë me prurësi, të veprojnë me dashuri, lavdi Zotit, duke i shërbyer njëri tjetërit. Nuk në ka dhe në Zotit këto dhëmti, që të dukemi, që jemi në pozit, të themi, lavdi Zotit, sepse në kishën, në shtëpinë e Perëndis, nuk ka pozit, si që janë gjërat njerëzore, por fjala shëbëtor ka vetëm një qëllim që do të thotë ti shërbesh të tjere, ti shërbesh vëllezërve edhe motrave. Meni si shembull Krishtin, të marim si shembull Krishtin, i cili zbriti nga pallatet e lavdis, nga pallatet qiellore, zbriti nga lavdia e tij aty lart në qiell dhe erdhi, mori
të rajt njeriu, lavdi Zotit. Që të na shërbej neve me fjalën e ti, lavdi Zotit, mori për si për në kryq në Golgotës tër mëkatet tona, tër pallësitë tona, tër sëmundjet tona, dhe u bë shembull për gjithë secilin prej nesh. Na deshi me dashuri të përgjithshme dhe ashtu sikur se ai na deshi të duam edhe ne njëri tjetrin. Lavdi Zotit. Te veprat e apostullëve, fjala e Perëndis u drejtohet shërbëtorëve, nëse kujtohet kur mblodhi pleqtë e Efesit, u thot në radhë të parë keni kujdes veten tuaj edhe tufën që Perëndia u ka caktuar, thot si kujdestar të keni kujdes tufën me të cilën Krishti, domethënë, bleu dhe pagoi shtrin me gjakun e tij. Thot si kujdestar diku në një vend tjetër thot jo si zotronjës të shërbejmë në tufën që Perëndia na caktoi, jo si pronar, por si shërbëtor. Pavarësisht se ne përgjigjemi dhe duhet të japim llogari, si thot fjalë e Perëndis, për të gjithë shpirtrat që Zoti na ka falur, por kjo jo si zotronjës, jo si pronar, por me zemër të prulur, duke shërbyer njëri tjetrit në dashuri. Lavdi Zotit, tham ka vënë Zoti bari, ka vënë mësues, ka vënë presbiter, ka vënë dhjak për veprën e shërbimit, për ndërtimin e trupit të Krishtit. Lavdi Zotit, e ka parë Zoti të arsyeshme, edhe siç e shikojmë që vepra e Zotit nuk bëhet me një, nuk bëhet me një, as me dy, as me tre. Prandaj edhe kur ishte me dishepujt e tij, u dha këtë porosi edhe u thot që të korrat janë të mëdhaja, populli është i madh në numër, prandaj lutjuni Zotit të korrave që të dërgoj shërbëtor. Lavdi Zotit, të gjithë kemi nevojë në të gjitha kishat, kudo në çdo vend, në çdo cep, Zoti kërkon për shërbëtor të cilët kanë dashuri për Zotin, kanë dashuri për veprën e Zotit, kanë dashuri për njëri tjetrin, për njëri tjetrin, për tërë vëllezrit dhe motrat. Lavdi Zotit. Është shumë e rëndësishme kjo që të kuptojmë, bile edhe te dhjatë e vjetër jep një shembull të kësaj që sa e domosdoshme është që të ketë shërbëtor, kur ishte Mojsiu, ku tërë populli Perëndis mblidhej përballë tij, edhe për një kohë shumë të gjatë ai trajtonte çështjet dhe problemet e gjithsecilit grup apo gjithsecilit problem që kishte lidhje me veprën e Perëndis, me popullin e Perëndis. Lavdi Zot. Dhe në një moment vjerri i Mojsiut, Jethro, kur e pa Mojsiu në një gjendje të tillë, i thot dua të them diçka, dua të jap një këshill dhe Perëndia të jetë me ty. Dhe cila ishte këshilla? Këshilla ishte kjo që duhet të zgjedhësh nga populli njerëz shërbëtor të cilët kanë frikë nga Perëndia, kanë frikë nga Zoti, që duan të punojnë për Zotin, edhe problemet të ndryshme të meren ata me zgjidhjen e tyre, ndërsa për probleme kryesore, parësore, të merresh ti. Sepse në këtë mënyrë, siç vepron ti, thot, do rrëpatesh, në kuptimin që vepra e Zotit nuk bëhet vetëm. Nuk mundesh ti t'i arrish kësaj gjëje, lavdi Zotit. Edhe vërtet ashtu ndodhi, Mojsiu caktoi, zgjodhi njerëz nga populli, nga krerët, por që kishin frikë nga Perëndia, duke e ndarë këtë peshë, tëra problemet me njëri tjetrin. Dhe në këtë mënyrë u lirua dhe Mojsiu, si i zgjedhur i Zotit. Prandaj edhe Zoti Perëndia ka vënë, ka zgjedhur shërbëtor, tham presbiter, diakon, të cilët i shërbejnë veprës së Zotit në kishë edhe jashtë. Nuk është puna vetëm këtu, por edhe jashtë kishe. Te ungjilli sipas Mateut thotë, isha i sëmurë dhe merë dhe më vizituat, isha i pangrenë dhe më dhatë për të ngrenë, isha i jetur dhe më dhatë për të pirë, isha i zhveshur dhe më dhatë për të veshur, isha në burë, do më për fjalën e Zotit, dhe merë dhe më vizituat. Lavdi Zotit, do të thotë që vepra e Zotit nuk është vetëm këtu në kishë, është jashtë atje.
është ato orët e tjera që jemi jashtë. Prandaj të kemi kujdes mënyrën se si veprojmë, si flasim, si sillemi, a tregojmë dashurinë atij jashtë. Lavdi Zotit. Prandaj thotë të keni respekt për ata që mundohen, nuk është se neve jemi më të mirët, nuk është se ne jemi më të mençmit, por që Zoti bën hir dhe mëshirë nëpërmjet dhuntisë që Zoti na ka dhënë, mundohemi me hirën e Zotit të shërbejmë veprës së Zotit ashtu sikurse Zoti do, por kjo me frymën e Zotit, me forcën e Zotit, me diturinë që Zoti na jep. Lavdi Zotit. Bile të kuptojmë këtë gjë që mos e jemi edhe më të dobët se sa juve. Edhe se sa tjerë, njerëz jemi edhe ne me dobësitë tona. Por fuqia jon, thot fjalë Perëndis, ku qëndron? Te Zoti. Te Perëndia, te Krishti, te frymë e shenjtë që na qëndron pranë, na ruan, na pastron dhe na bën gati për mbretërinë e qiellit. Lavdi Zotit. Dhe thot i vlerësoni shumë në dashurinë, në veprën e tyre. Mos kujtojmë vëllezër dhe motra që siç e tham përpara, vepra e Zotit bëhet vetëm. Mos mendojmë që ata janë shumë të fuqishëm, janë shumë të mençur, thash edhe një herë të dobët jemi, si të tjerë. Gjë që dua të them këtë gjë që kemi nevojë sa herë për lutjet tuaja. Mirë vëllezër e motra, edhe ju, edhe neve ta themi këtë gjë. Nuk është për krenari. Vëlla motër, lutu për mua, sepse kam shumë nevojë. Kam shumë nevojë, bile edhe apostujt këtu e shkruajnë këtë gjë. Po, në Mosgaboj të rreshtë 25, e shikojmë jo vetëm këtu në këtë letër, por edhe në letrat të tjera, thotë vëllezër, lutuni për ne. Pse? Sepse gjithmonë kemi nevojë për lutjet e njëri tjetrit. Lavdi Zotit. Shikojmë apostulli Paul dhe të Romakëve fillon për shembull dhe kujton të gjithë vëllezërit e motrat që ishin atje. Me radhë, kjo motër, ky vëlla, kjo motër, ky vëlla, i kujton në mendjen e tij, në kujtesën e tij dhe lutet për gjithë secilin vëlla dhe motër. Dhe ky është një frym i pëlqyer nga Perëndia vëllezërit e motra që duhet ta bëj. Ti sillni me radhë të gjithë vëllezërit e motrat në kujtesën tonë edhe Zoti do na bekoj. Lavdi Zotit. Jetoni në paqe midis jush. Paqja është fryti i frymës së shenjtë. Lavdi Zotit. Nga vetvetja njeriu nuk mund ta fitoj. Thot atij, un po ju lë paqen, po jo si bota, po ju lë paqen time. Nuk duhet që të humbasim paqen vëllezërve motra. Thot edhe diku në event fjalë Perëndis dhe Perëndia i paqes që ja te i kalon çdo lloj zgjuarësie njerëzore flasim, do të ruaj mendjet dhe zemrat tuaja në Krishtin Jezus. Lavdi Zotit. E shikoni se sa e rëndësishme është. Është Perëndi i paqes. Po këtu te Rishti 23 shikoni se çfarë thotë. Dhe Perëndia i paqes ju shenjtroft ai vetërsisht dhe gjithë fryma juaj shpirt e tru të ruhet pa të met për ardhin e Zotit ton Jezu Krisht. Lavdi Zotit. Jo të grindemi, jo të zihemi, jo të bërtasim, jo të qirremi, po të kemi paqe në zemrat tona. Vëllezër e motra, e dini që po humbëm paqen, jemi larguar nga Zoti. Lavdi Zotit. Ta ruajmë paqen në familjet tona në radhë të parë me gruan, me burrin, me vëllezërit, me motrat, me njerëzit që janë jashtë. Paqja të jetë gjithmonë në zemrat tona. Lavdi Zotit. Ju bëj thirrje thotë të qortoni të parregullit. Ka dhe të parregullt që ecin në kishë. Dhe së remotra ashtu si kurse në familjen, atë familje të vogël që Zotin e ka falur. Edhe këtu, të kemi kujdes. Mund të jetë në kush që ecin në mënyrë të parregullt. Nuk ecën si pas fjallës së Zotit. Lavdi Zotit. Sepse fjallës Zotit është ajo që na drejton, që na mëson dhe që na udheq. Frymë e shenjtë është ajo që na drejton, na jep forcë, që na udheq. Na jep mendje për gjithçka. Edhe në qoftë se një vëlla apo një motër ecën në mënyrë të parregullt ose të çrregullt, më saktë si thon,
Duhet ta qortojmë, po si? Duhet ta këshillojmë, po si? Me dashuri, me butësi. Që ti e themi vëlla motër, mënyra se si ecën, mënyra se si flet, nuk ka si pas vullnetit të Zotit. Lavdi Zotit. Prandaj të lutemi bashkë që të ecim ashtu se kurse duhet, të flasim ashtu se kurse duhet, të sillemi ashtu se kurse duhet. Lavdi Zotit. Të ngushëlloni zemër lëshuarit, shikoni tani një tipar tjetër, gjë që do thotë që vepra e Zotit, ose më sa kisha, është një organizëm i gjallë, lavdi Zotit. Nuk është vetëm një person, nuk janë vetëm dy, është një organizëm i gjallë, që duhet të kemi kujdes edhe të lutemi për njëri tjetër me dashuri dhe me dëmshuri. Shikojmë që një vëlla apo një motër e ka lëshuar zemra, për arsye nga më të ndryshmet, familjare, personale, na puna, na shkolla, për arsye të ndryshme, ti qëndrojnë pranë. E ti themi një fjalë të ngrohtë. Merë njërë në telefon, lavdi Zotë, Krishti të do, merë zemër në Krishtin, edhe e rëndësishme është vlezër dhe motra që të gjithë zemër, do më marrin forcë, na Krishti marrin forcë. Lavdi Zotë, të ngulëm i fort e Krishti, të qëndrojmë afër njëri tjetër, të japim zemër njëri tjetër. Bile thot edhe në një vend tjetër, thot më shëlloni njëri tjetër, thot edhe me këngë, edhe me psalme, me himën e frymore. Edhe në qovë se një i mërzitur, ti themi Zot, e jam bushëm e frymën të ndë të shenjë. Lavdi Zotit. Edhe në qovë se një i sëmur, lutju Zotit dhe Zotit do të shëroj. Lavdi Zotit, gjithmonë kemi një ngushëllues, kemi Zotin Perëndin, që na qëndronë kur do e pranë. Thot nuk do të lenë, nuk do të braktisë. Kemi Atin e gjallë që ka krijuar qiellin dhe tokën. Lavdi Zotit, nuk lëviz Atin në fronin e tij. Por sytë e ti janë mbi të drejtë, thot, lavdi Zotit. E pashtë të drejtë të bie shtatërë dhe shtatërë të angre, thot, sepse të dua, të desha dhe të dua me dashurit të përjesme. Për ty dhash jetën birim. Edhe thot e Romakëve, thot, kur Perëndia dha birin e ti të vetëm lindur, për ty, lavdi Zotit. Çfarë gjë do të na mungoj, vëllezër dhe motra? Ka shumë e deshi Perëndia botën, sa dha birin e ti të vetëm lindur, që kushdo që do besoj të ka i, nuk do të mbas, por do ketë jetë përjetëshme, lavdi Zotit, lavdi Zotit. Të ndimoni të doptit, edhe të jeni të duruar me të gjithë, lavdi Zotit. Mbani barët e njeri tjetër, thotë, mbani barët e njeri tjetër. Edhe prapë shikoni që këta një t'kini durim, t'kini të duruar me të gjithë, le t'i lutëm i vëlezit edhe për këto durata të frimë shenjë. Zot në mbush mbi të gjitha me dashurin të ndër, me paqen me atë që lexuam më përpara. Zot në jep durim, sepse nuk kam durim. Leti lutemi Zotit ashtu hapur edhe thjesht vezër e motër. Nuk është nuk duat zemër të prullur të kemi. Zot nuk kam durim. A mund të themi këtë gjë? Zot nuk kam durim, jep durim. Një diçka më thot gruaja, një diçka më thot burri, fëmijët, apo... Nuk mbaj men, duhet mja për shdurim nga durimi, duhet mja për shpakja edhe mbi të gjitha dashurin të ndë, Zot. Lavdi Zotit. E do të bej, Zotit, kushdo që i kërkon, ja je. Lavdi Zotit. Vështëroni se mos dikush i kthen të keqen me të keqen, por kërkoni gjithmon të mirën dhe njeri tjetëri dhe të ju të gjithë. Nuk jemi me si botat. Të themi të kujtojmë kohët kur ishim që qik tjetëri të prekte, qik të thoshte një fjallë dhe kërcenim edhe nuk mbashim me. Lavdi Zotit, e lexuam më përpara dhe paqja e Perëndis do të ruaj mendje dhe zemrat tuaja në Krishtin Jezus. Prapë si që ishim do ishim, do jemi, si bota do jemi. Po ta të regoj ju, po e diti kush jam, po jo me kështu letre. Gjithmon të marim si shembull Krishtin. Ishte Perëndi, por thot nuk e mbajti veten si Perëndi. Një fjalë, vëllezër motra, një fjalë thoshte dhe të tërë të bini dhe të vdekur. Lavdi Zotit. Por u përul, thot, deri në vdekje të kryqit. E dini që qëndroi i shenjtë në atë trup që mori.
Jo se Krishti u bëj shenjë, Krishti ishte i shenjë. Po e mbajti këtë shenjë të ri në këtë trup, sepse mori trup, si që jemi edhe ne të gjithë, hoqi si ne bile më shumë se ne të gjithë, edhe mori të gjithë pausit tona, gjithë mëkatet tona, gjithë sëmundjet tona, dhe nuk mëkatoi as edhe një herë të vetme, as me vepra, as edhe me fjalë. Unë do t'a pi këtë kupën e zemërimit, thotë. Mori përsipër gjithë mëkatet, edhe Perëndia atë moment ktheu kokën, sepse nuk mund ta shikonte birin e tij, Jezu Krishtin, të mbuluar nga mëkatet e gjithë botës atje në kryqën e Golgotës. Për 3 orë, thotë, dielli u errë, dielli u mbulua, lavdi Zotit. Të themi mbylli syt, sepse nuk mund ta shikonte krijuesin e tij, që mori përsipër gjithë mëkatet e botës. As toka, as toka. Thotë u bë tërmet, u qatë, u qanë shkëmbind. Lavdi Zotit, bile dhe perdja e tempullit, thotë, ishte ajo që ndante vendin e shenjë, nga vendi shumë i shenjë, thotë, u qanë në mest. U qanë në mest. Por të treguar që tashmë, në përmjet Jezu Krishtit, u hapë rruga o njeri që të shkosh të Perëndia. Por në vetëm në përmjet një ndërmjetësi, i cili është Krishti Jezus njeri. Që kushdo që shkoj të Perëndia, duhet të kalojmë në përmjet Jezu Krishtit. Duhet të marrë nga trupi dhe nga gjaku Jezu Krishtit. Duhet të pranoj Jezu Krishtin si shpëtimtarin e jetës ti, lavdi Zotit. Nuk ka asë një emër tjetër në qiell që është dhe nga Perëndia që njeriu mund dhe duhet të shpëtojë. Lavdi Zotit. Prandaj thot hiri shpëtuesi u shfaq të gjithë njerëzve, që kushdo që do besoj nuk do të mbas, por do ketë jetë përjetshme. Lavdi Zotit. Kërkoni gjithmonë të mirën vetë njëri tjetri dhe të gjithë. Lavdi Zotit. Diku në një vend tjetër e dini se si përshkruan fjalë Perëndisë. Bërni thot çdo gjë që është e mirë, çdo gjë që është e drejtë, çdo gjë që është e vërtetë, çdo gjë që është e thjeshtë, çdo gjë që është e mëshirshme, shkurt bëni çdo gjë që është sipas vullnetit të Zotit dhe Perëndia i paqes do jetë me ju. Lavdi Zotit. Jini gjithmonë të gëzuar. Shikoni se si na ngushëllon Zoti. Jini gjithmonë të gëzuar. Zot po kemi probleme, Zot po kemi sëmundje, Zot po shi... Në këtë botë do keni mundime, po meni zemër unë e munda botën, edhe ju e mundët botën. Vlezër e motra, nuk jemi si atere ku ishim në botën e mëkateve. Kemi Krishtin brenda nesh, kemi dashurin brenda nesh. Diku në event thot, jeni thirrur dhe pjestar të mbretërisë qiellore, jeni thirrur edhe për të vuajtur në këtë tokë. Por gjithmonë me Zotin pranë. Kemi gëzim në zemër, e dini kemi gëzimin e frymës së shenjtë brenda nesh, që Zoti na mbush ripërtërinë, frymën tonë, zemrën tonë, shpirtin tonë çdo ditë. Nuk duhet ta lëshojmë veten aty për doktrinash të ndryshme. Të shikojmë botën në hallet, problemet ç'ndodhin, ç'a bëhet. Të mpaken zemrat tona nga frika. Nuk duhet kështu. Por t'i themi Zotit, Zotë ia me pranin të ndër. Ia mbushë me frimën të ndër të shenjë. Na jashtë vuajmë, na jashtë lodhemi, na jashtë të këputur, të sëmur me këtë trup. Por brenda, zemra dhe shpirti e zjarë nga dashurie Perëndisë, nga zjarë i frimën të shenjë. Mund t'jemi me tëra këto dhe themi lavdi Zot. Mund t'jemi të sëmur të falenderit Zot. Me ka shumë probleme të lavdëroj Zot, jam shumë mirënjohës për gjithçka që më ke dhënë, më jepe, do më japësh, lavdi Zotit. E besoj që nuk do më lësh, nuk do më braktisësh, sepse kështu thot fjala jote, sepse kjo është fjala jote e vërteta dhe besnike, dhe nuk do të tundem kurrë nga fjala jote. E një shpirt të tillë kërkon Zotit, që qëndron besnik fjalës tij. Lavdi Zotit. E kisha Filadelfis, besoj se e mbani mend të tërë kur thot, sepse ke pak forcë dhe ruajte fjalën time dhe nuk e move kurrë emrin tim, prandaj dhe unë do të ruaj nga ore provës që do të vimbi gjithë njerëzimin. Lavdi Zotit. Lutuni thot pa pushim. Në kishën e parapostolike
Të gjithë bëni. Qëndroni te fjalë Perëndis, luteshin në marrjen e trupit dhe gjakut dhe në bashkësi. Lavdi Zot. I kushtoheshin lutje, thot fjalë Zotit, kushtoheni lutjeve me kohë dhe pa kohë, sepse është kaq shumë e rëndësishme. Bile që në mëngjes e kemi thënë dhe herë të tjera, e dini, shpirti i njeriu, vëllezër e motra, ka nevojë që në mëngjes të mbushet me praninë e Perëndis, sepse nuk i dihet gjatë ditës që do përballemi me situata nga më të ndryshme, të cilët mund na çojnë edhe në rrezik. Prandaj të mbushuni me frymën e shenjtë. Jini gjithmonë të zjarrt, jini gjithmonë të zgjedhshëm, lavdi Zotit, sepse fryma e shenjtë që është brenda jush do të bëjë që të vdesin lakmitë e mishit brenda jush, edhe atëherë do të rroni, thotë lavdi Zotit. Prandaj është kaq shumë e nevojshme që në mëngjes ta bëjmë lutje, që në mëngjes të kushtohemi lutjeve. Dhe Perëndia i paqes do jetë me ne, lavdi Zotit. Për çdo gjë, falenderoni, sepse i tillë është vullneti i Perëndis në Krishtin Jezus, lavdi Zotit. Një krishter, një të tillë zemër duhet ketë. Jo që ta ankohet, jo i krishterë qaraman, pse Zot, pse Zot, pse Zot e tjera si këta. A i është Perëndia, a i është Zotit. Ta falenderoj me gjithë shpirt për gjithçka që lejon dhe nuk lejon. Të falenderoj për dashurinë tënde, që dërgove birin tënd për mua. Të falenderoj Jezus që vajte në kryqën e Golgotës për mua mëkatarin. Të falenderoj që më nxorë nga errësira dhe më solle në dritë. Të falenderoj që më nxorë nga bartë e mëkatit dhe më solle në shpinën tënde, që është tylla dhe mbështetja e vërtetës. Të falenderoj për dhuntit. Të falenderoj që më shkruaj të jemi në librin e jetës. Të falenderoj për gjithçka, për frymën e shenjtë që më ke dhënë. Të falenderoj për bukën e përditshme. Vëllezër e motra, edhe për gjithçka që na ka dhënë, edhe për ajrin, edhe për ujin, edhe për tokën, edhe për diellin, dhe për të gjithë vëllezërit e motra. Lavdi Zot. Me mirënjohje më të thellë. Lavdi Zot. Mos e shuani frymën, mos i përbuzni profecitë, provoni të gjitha dhe mbani të mirën. Hiqni dorë nga çdo dukje e lirë. Nuk e kupton vëlla motër se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe. Perëndia na ka dhënë këtë mendje. Na ka dhënë këtë mendje, bile mbani mend edhe Solomoni kur Perëndia ju shfaq. Besoj se mbani mend se si tha. Duhet më japësh dituri, thot, të kuptoj se cila është e mira dhe cila është e keqja, sepse popull është i madh. Kush mund ta udhëheqë këtë popull kaq të madh në numër? Si ti thosh, vetëm ti Zot mund ta bësh këtë gjë, dhe vërteta kjo ishte. Edhe Perëndia i dha një dituri të tillë, nga dituria e tillë që të udhëhiqte popullin e Izraelit. Lavdi Zoti. Prandaj thotë, hiqni dorë nga çdo dukje e lirë, nga çdo e folur e pamend. Asnjë eshar, asnjë mallkim, asnjë përgojim, asnjë llafezaneri, lavdi Zotit. Prandaj do të hiqni dorë nga çdo dukje e lirë. Çdo gjë që është e mirë për ndërtim, që tjetri kur të shikoj, tjetri kur të dëgjoj, të shikoj që nga goja e atij vllajt, nga goja e asaj motrës, del vetëm fjalë e mirë, fjalë dashurie, fjalë për ndërtim, fjalë mirënjohje. Një dy e dëgjoj të falënderit Zot. Fjalë mirënjohës Zot për gjithçka që më ke dhënë. Zoti na shpëtoi, Zoti do na çojë dhe syktan lart e mbretërisë së qiellit. Kjo është shpresa jonë, të shfaqurit e lavdisë së Perëndis. Këtë presin të gjithë. Edhe një krishter i tillë e ka zemrën plot me frymën e shenjtë, plot me dashurinë, me gëzimin, shpresën, besimin te Perëndia. Lavdi Zotit. Dhe Perëndia i paqes ju shenjtëroft ai vetërsisht dhe gjithë fryma juaj, shpirt e trup të ruhet pa të met për ardhjen e Zotit ton Jezu Krisht. Besnik është ai që të rrit, i cili dhe do ta bëj. Kjo është fjala e Perëndis. Përderisa i thot këto fjalë Perëndis, Perëndia është besnik. Nuk do të lën, nuk do të praktis. Të ecin të pastër dhe të shenjë me këtë botë. Pa shenjtëri, thot, askush nuk mund ta shoh fytyrën e Atit. Pa shenjtëri askush nuk mund të shkojë lart në mbretërinë e qiellit. Lavdi Zotit. Siç e shikojmë,
Vëllezër e motra, e mbyll apostulli Paul me lutuni për ne, sepse kemi shumë nevojë për lutjet tuaja, të mbajmë barrat e njëri tjetrit, të kemi këtë dashuri për njëri tjetrin, dhe Perëndia i paqes do jetë me ne gjitha ditët deri në barin të botës. Amin.